Vite më parë kam vënë re se muslimanët në përbot bëjnë saktësisht të njëjtën pyetje dhe saktësisht me të njëjtat fjalë. Pyetja që ata bëjnë është, në cilin vend në Bibël Jezusi thotë, unë jam Perendia, më adhuroni mua. Pra është e qartë se muslimanët janë trajnuar për të pyetur të krishterët, në cilin vend në Bibël ka thënë Jezusi, unë jam Perendia, më adhuroni mua. Dhe nëse shihni disa leksione të apologjetëve musliman, do të kuptoni se janë ata që u thonë muslimanëve ta bëjnë këtë pyetje. Për para se të vazhdojmë mëtej më lejoni që edhe unë t'ju pyes, në cilin vend në Bibël Jezusi ka thënë, unë jam Perendia, më adhuroni mua. Në qoftë se po mundoheni që ti përgjigjeni muslimanëve se Jezusi pretendoi se është unë jam, i Eksodit, i njëti musliman gjithashtu është stërvitur për të thënë, jo, unë të pyeta se ku ka thënë shprehimisht me këto fjalë, unë jam Perendia, më adhuroni mua. Pra muslimanët nuk janë stërvitur që thjesht të bëjnë një pyetje dhe të jenë të hapur për përgjigje. Ata gjithashtu janë stërvitur që të kërkojnë saktësisht këto fjalë. Ata thonë, ju të krishterët thoni se Jezusi është Perëndi dhe se ne duhet të adhurojmë atë. Nëse nuk mund të na tregoni se ku Jezusi ka thënë, unë jam Perëndia, më adhuroni, saktësisht me këto fjalë, ju gaboheni në lidhje me Jezusin. Pra, përpara se të jepni një përgjigje për hyjnin e Krishtit, mund t'ju duhet që të merreni me kriterin e fjalëve të thëna saktësisht, që është një kriter i çuditshëm. Në fakt, mënyra më e lehtë për të kaluar kriterin e fjalëve të thëna saktësisht është t'ia kthesh po njësoj kujto që e përdor këtë kriter. Për shembull, ju mund të thoni, do t'ju tregoj se në ç'vend ka thënë Jezusi, unë jam Perëndia, më adhuroni, sapo të më tregoni se ku ai ka thënë, unë jam vetëm një profet, mos më adhuroni, saktësisht me këto fjalë. Jo me fjalë të tjera, unë dua vetëm fjalët, unë jam vetëm një profet, mos më adhuroni. Kjo është ajo çfarë besojnë muslimanët në lidhje me Jezusin, apo jo? Nëse nuk mund të më tregoni saktësisht këto fjalë, pikpamja e Islamit në lidhje me Jezusin duhet të jetë e gabuar. Ose ju mund të thoni, më tregoni se ku ka thënë Jezusi, unë kam lindur prej një virgjëreshe, biri i Marijes, saktësisht me këto fjalë. Mund të përdorësh Biblën ose Kur'anin, por unë dua saktësisht këto fjalë, ose Islami është i pavërtetë. Kjo ndihmon për të treguar se të kërkosh fjalë të veçanta është absurde. Fakti që kaq shumë muslimanë e përdorin këtë mënyrë, një mënyrë e cila nëse aplikohet me kujdes mund të përdoret kundër Islamit, na tregon mjaft fuqishëm se apologjia islame nuk ka për qëllim që t'i drejtojë njerëzit tek e vërteta, por ka për qëllim që t'i ngatërrojë ata. Sapo kalojmë kriterin e fjalëve të thëna saktësisht, ne mund të bëjmë një pyetje shumë më të arsyeshme. Ku dhe si ka pretenduar Jezusi se është Perëndia? Dhe këtu mund të shohim mjaft pjesë interesante. Por kur ju filloni të shihni këto pjesë me miqtë tuaj musliman, ju hasni në një problem të dytë. Ju përballeni me problemin e riinterpretimit. Nëse dikush beson se Jezusi nuk ka pretenduar asnjëherë se është Perëndia dhe ju i tregoni një pjesë ku Jezusi thotë se është Perëndia, ai person ka tendencë që të riinterpretojë çdo pretendim që bie ndesh me atë që ai beson në lidhje me Jezusin. Për fat të mirë ka një mënyrë për të bllokuar riinterpretimin e disa prej këtyre pjesëve, sepse sipas Biblës dhe Kuranit ka disa pretendime që vetëm Perëndia mund t'i bëjë. Për shembull, vetëm Perëndia mund të thotë se krijoi universin. Një qenie e thjeshtë njerëzore mund të thotë unë krijova universin, por deklarata do të ishte e pavërtetë nëse bëhet prej kujdo tjetër përveç Perëndisë. Pra nëse Jezusi tha gjëra që mund të thuhen vetëm nga Perëndia, nxjerrim si përfundim se Jezusi pretendoi se është Perëndia. Mjaft interesant është fakti se izraelitët, të krishterët dhe muslimanët bien dakord për shumë nga pretendimet që mund të bëhen vetëm nga Perëndia. Le të shohim disa nga këto pretendime. Kush është i pari dhe i fundit? Vargu 3 i surës El Hadid, surja 57 në Kur'an, i referohet Allahut si i pari dhe i fundit. I pari dhe i fundit janë dy prej 99 emrave të Allahut. Testamenti i vjetër bie dakord se Zoti është i pari dhe i fundit siç dhe e lexojmë në librin e profetit Isaia, në kapitullin 44, vargun 6. Kështu thot Zoti, mbreti i Izraelit dhe çliruesi i tij, Zoti i ushtrive, unë jam i pari dhe jam i fundit, dhe përveç meje nuk ka Perëndi. Pra si Bibla po ashtu dhe Kurani i referohen Perëndisë si i pari dhe i fundit. Përderisa i pari dhe i fundit është një prej titujve të Perëndisë, a duhet një profet i zakonshëm ta quajë veten i pari dhe i fundit? Kjo është pikërisht ajo që bën Jezusi tek zbulesa në kapitullin 1, në vargjet 17 dhe 18, ku ai thotë: "Mos u trem, unë jam i pari dhe i fundit dhe i gjalli. Isha i vdekur, por ja, jam i gjallë në shekuj të shekujve. Amen. Dhe unë i kam çelësat e vdekjes e të Hadesit." Ju musliman, nëse mundeni riinterpretojeni këtë gjë, më tregoni se çfarë do të thotë Jezusi kur ai mori një titull që i përket vetëm Perëndisë dhe këtë titull ai e aplikon tek vetja e tij. Kush mundet t'i falë mëkatet? Qenjet njerëzore mëkatojnë kundrejt njëri tjetrit, por duhet të kuptohet që në këtë rast çdo mëkat është rebelim ndaj Perëndisë.
Në mënyrë të ngjashme, edhe pse unë dhe ti mund ta falim njëri tjetrin për gabimet që bëjmë, vetëm Perëndia mund ta jap faljen përfundimtare. Profeti David në vargun 4 të psalmit 51 i thot Perëndis: Kam mëkatuar kundër teje, vetëm kundër teje, dhe kam bërë atë që është e keqe për sytë të tu. Kurani pajtohet se falja përfundimtare i përket vetëm Perëndis. Në vargun 135 të surës Ali Imran, të surës 3 thuhet: E kush i fal mëkatet përveç Allahut? Nëse sipas Kuranit Allahu është i vetmi që mund të ofrojë faljen e vërtet, a duhet që një profet i thjesht të pretendojë se është në gjendje të falë mëkatet? Tek Marku në kapitullin 2, një i paralizuar është sjellë tek Jezusi që ai ta shëroi. Përgjigja e Jezusit i bën udhëheqësit fetar të akuzojnë atë për blasfemi. Në vargun 5 deri në vargun 12 lexojmë: Jezusi, kur pa besimin e tyre, i tha të paralizuarit: O bir, mëkatet e tua të janë falur. Por aty po rinin ulur disa skrib, të cilët në zemrën e vet po mendonin: Pse vallë ky po flet blasfemi? Kush mund të falë mëkatet veç Perëndis? Por Jezusi, i cili menjëherë kuptoi në frymën e vet se ata po i mendonin këto gjëra në veten e tyre, u tha atyre: Pse i mendoni këto gjëra në zemrat tuaja? Çfarë është më lehtë, ti thuash të paralizuarit: Mëkatet e tua të janë falur, apo ti thuash: Qohu, merre vigun tënd dhe ec? Dhe tani që ta dini se biri i njerëzit ka pushtet të falë mëkatet mbi dhe, un po të them: Qohu, merre vigun tënd dhe shko në shtëpinë tënde. Dhe ai u ngrit menjëherë, mori vigun e vet dhe doli përjashta në praninë e të gjithëve, dhe kështu të gjithë u habitën dhe lëvduan Perëndin duke thënë: Një gjë të tillë se kemi parë kurrë. Skribët e dinin shumë mirë se vetëm Perëndia mund të falë mëkatet. Dhe ndërkohë Jezusi, i cili e quajti veten biri i njerëzit, duke ditur mendimet e tyre, u përgjigj se biri i njerëzit ka autoritet në tokë që të falë mëkatet. Më pas ai e shëroi të paralizuarin, duke vërtetuar se ai e ka autoritetin që të falë mëkatet tona, diçka për të cilën Kurani thotë se vetëm Allahu ka pushtet për të bërë. Kush është gjykatësimi përfundimtar? Në kapitullin 3 të librit të profetit Joel, Perëndia deklaron se kombet do të mblidhen dhe se ai do të ulet për të gjykuar të gjitha kombet që janë përreth. Sipas profetit David, në vargjet 7 dhe 8 të psalmit 9 thuhet: Por Zoti mbetet përjetë, ai ka vendosur fronin e tij për të gjykuar. Ai do të gjykojë botën me drejtësi. Në vargjet 56 dhe 57 të surës El Hajj, të surës 22, Kurani pohon se Allahu do të gjykojë botën duke shpërblyer besimtarët dhe duke ndëshkuar jo besimtarët. Atë ditë i tërë sundimi i takon vetëm Allahut, ai gjykon mes tyre, e sa u përket atyre që besuan dhe bën vepra të mira, ata kanë kënaqësitë e tyre në xhenete. Ndërsa ata që nuk besuan dhe përgënjeshtruan argumentet tona, të tillët kanë dënim me nënçmim. Pra, në bazë të Biblës dhe të Kuranit gjykatësi përfundimtar është vetëm Perëndia. A do të pretendonte një profet i thjesht se është ai gjyqtari përfundimtar i të gjithë njerëzve? Sigurisht që jo. Por kjo është ajo që na thot Jezusi tek Ungjilli sipas Mateut në vargjet 31 dhe 32 të kapitullit 25. Dhe kur të vijë biri i njeriut në lavdin e tij bashkë me të gjithë engjëjt e shenjtë, atëherë do të ulet mbi fronin e lavdisë së vet dhe të gjithë kombet do të mblidhen para tij. Dhe ai do të ndajë njërin nga tjetri ashtu si i ndan bariu delet nga cjept. Jezusi vazhdon të thotë se ai do t'i pranojë disa njerëz në parajsë dhe se do t'i hedhë disa të tjerë në ferë. A nuk është kjo diçka që mund ta bëjë vetëm Perëndia? Përse një profet i thjesht duhet të thotë diçka të tillë? Kush është e vërteta? Në vargun 5 të psalmit 31, profeti David i referohet Perëndis si Perëndia i së vërtetës. Sipas vargut 6 të surës El Hajj, surës 22 thuhet se Allahu është e vërteta. Titulli e vërteta, që në arabisht shqiptohet El Haq, po një lloj si dhe titulli i pari dhe i fundit, është një nga 99 emrat e Allahut. Duke ditur se Perëndia i referohet vetes si e vërteta, a do ta quante veten një profet e vërteta? Jezusi e bën këtë gjë siç dhe na thuhet tek Ungjilli sipas Gjonit në vargun 6 të kapitullit 14, ku ai thotë: Unë jam udha, e vërteta dhe jeta, askush nuk vjen tek Ati përveç se nëpërmjet meje. Ju musliman, a nuk ju duket e çuditshme që Jezusi vazhdimisht i vendos vetes emra të Perëndis? Kush i ringjall të vdekurit? Bibla dhe Kurani janë dakord se Perëndia dhe vetëm Perëndia është ai që do t'i ringjallë të vdekurit. Në bazë të vargut 6 të kapitullit 2 të 1 Samuelit thuhet: Zoti të bën të vdesësh dhe të bën të jetosh, të zbret në Sheol dhe të ngjit që andej. Po njësoj në vargun 7 të surës El Hajj, surës 22, thuhet: Allahu me siguri do t'i ngjallë ata të varrezave, të vdekurit. Përderisa Perëndia është ai që do të ringjallë të vdekurit në ditën e ringjalljes, a duhet të mendojmë se një profet i thjesht mund t'u thotë ndjekësve të tij se është ai që do t'i ringjallë të vdekurit? Në vargjet 25 deri në 29 të kapitullit 5 të Ungjillit sipas Gjonit Jezusi thotë:
Në të vërtet po ju them, po vjen ora, madje ka ardhur, kur të vdekurit do të dëgjojnë zërin e birit të Perëndisë, dhe ata që e kanë dëgjuar do të jetojnë. Sepse, sikur se Athi ka jetë në vetvete, kështu ja ka dhënë dhe birit të ketë jetë në vetvete, dhe i ka dhënë gjithashtu autoritet të gjykojë, sepse është biri njeriu. Mos u mrekulloni për këtë, sepse po vjen ora kur të gjitha ata që janë në vare do ta dëgjojnë zërin e tij dhe do të dalin prej tyre, ata që kanë bërë të mira në ringjalljen e jetës dhe ata që kanë bërë të liga në ringjalljen e dënimit. Në vargu 25 të kapitullit 11 të Ungjillit sipas Gjonit Jezusi e quan veten ringjallja. A i thot, unë jam ringjallja dhe jeta, a i që beson në mua edhe si kur të duhet të vdes do të jetoj. Nëse Jezusi është vetëm një profet, a nuk do të ishte kjo blasfemi? A e ndan Perëndia lavdin e ti? Në surën El Hadid, surën 57, në vargu 1, Kurani na thot. Allahun e lartësoj me adhurim çka në qiejë në tokë dhe a i është i gjithfuqishmi, i urti. Në testamentin e vjetër shohim se Perëndia nuk e ndan lavdin e tij me asnjë. Me anë të profetit Isaia, në vargun 8 të kapitullit 42, Perëndia thot: Unë jam Zoti, ky është emri im, nuk do t'i jap lavdin tim me asnjë tjetri. Është mjaft e qartë se asnjë profet nuk do të thoshte se do të përlëvdohet me Perëndin. Dhe s'po e diskutojmë faktin se Jezusi thot se kishte lavdin me Perëndin përpara se bota të ishte krijuar. Në vargun 5 të kapitullit 17 të Ungjillit sipas Gjonit Jezusi thot: Tani, pra më përlëvdova atë pranë teje, me lavdin që unë e kisha pranë teje para se të bëhej bota. A thonë gjëra të tilla profetët? Disa prova shtesë i shohim në vargu 28 të kapitullit 2 të Ungjillit sipas Markut, ku Jezusi e quan veten Zoti i së shtunës. Gjithashtu në vargjet 41 deri në 45 të kapitullit 22 të Ungjillit sipas Mateut, ai tregon se ai është Zoti i profetit David. Në vargjet 39 deri në 58 të kapitullit 8 të Ungjillit sipas Gjonit, Jezusi thot se ai ka parë profetin Abraham. Në vargun 6 të kapitullit 12 të Ungjillit sipas Mateut, Jezusi thot se është më i madh se tempulli i Perëndisë. Jezusi na thot se ai ka një marrëdhënie absolutisht unike me Atin, se ai mund t'u përgjigjet lutjeve, se ai është i pranishëm kudo që mbledhen ndjekësit e tij, se ai ka çdo autoritet në qiell dhe në tokë dhe se ai është me ndjekësit e tij përgjithmonë. Madje ai thot dhe deklaratën befasuese se të gjitha gjërat që ka Ati janë të tija. Si pas Jezusit të gjithë njerëzit duhet të nderojnë po njësoj si që nderojnë Atin. Në vargjet 21 deri në 23 të kapitullit 5 të Ungjillit si pas Gjonit Jezusi thot. Në fakt ashtu si Ati ringjall të vdekurit dhe u jep atyre jetën, po kështu edhe biri i jep jetën kujto që do. Sepse Ati nuk gjykon asnjë, por gjithë gjyqin ia dha birit, që të gjithë të nderojnë birin ashtu siç nderojnë Atin. Kush nuk e nderon birin, nuk nderon Atin që e ka dërguar. Përderisa një nga mënyrat që ne nderojmë Atin është duke adhuruar atë, dhe meqense Jezusi thotë se ne duhet të nderojmë birin në të njëjtën mënyrë që nderojmë Atin, Jezusi kërkon adhurim. Nuk duhet të na befasoj fakti që ndjekësit e Jezusit në shumë raste e adhuruan atë. Ungjilli na tregon se Jezusi u adhurua menjëherë pas lindjes, gjatë shërbesës së tij, pasi u ringjall, përpara ngritjes së tij në qiell dhe pas ngritjes së tij në qiell. Madje dishepulli i Jezusit, Thomai, në vargu 28 të kapitullit 20 të Ungjillit sipas Gjonit, i drejtohet atij me fjalët: Zoti im dhe Perëndia im. Pra, ku ka thënë Jezusi: Un jam Perëndia, më adhuroni? Siç dhe e pam, Jezusi pretendon të jetë i pari dhe i fundit, ai që fal mëkatet, gjykatësi përfundimtar, e vërteta dhe ringjallja. Jezusi deklaroi se ai kishte lavdi me Atin përpara se të krijojë bota, se ai është Zoti i së shtunës dhe i mbretit David, se kishte parë Abrahamin dhe se ai është më i madh se tempulli i Perëndisë. Ai ka një marrëdhënie unike me Atin, ai mund t'u përgjigjet lutjeve, ai është me ndjekësit e tij kudo që ata ndodhen. Ai ka autoritet të plot në tokë dhe në qiell, ai është me ndjekësit e tij për jetë dhe ai zotëron çdo gjë. Madje Jezusi kërkon që ai të nderohet ashtu siç nderohet ati, dhe do të thotë që ne duhet të adhurojmë. Këto nuk janë pretendime që mund t'i bëjë një qenie njerëzore e thjeshtë, nuk janë as pretendime të një profeti të fuqishëm. Këto janë pretendime që vetëm Perëndia mund t'i bëjë me vërtetësi, dhe kjo është arsyeja pse të krishterët besojnë se Jezusi është Perëndia. Përderisa ka shumë për të reinterpretuar këtu, nëse doni të thoni se Jezusi ishte vetëm një profet, miqtan musliman tani duhet të këmbgulin se Bibla është ndryshuar. Për fatin e keq të miqve tan musliman, un kam bërë këtë video duke vërtetuar se Kurani pohon ruajtjen, frymëzimin dhe autoritetin e shkrimeve tona. Klikoni videon për të parë se Allahu i urdhëron të krishterët që të gjykojnë me anë të shkrimeve që ne kemi, dhe do të kuptoni se meqense shkrimet që ne kemi shpallin hyjnin e Krishtit në mjaft mënyra. Ne nuk mund t'i bindemi Kuranit pa e mohuar Kuranin.